Po nga gjithë ta, mu më gjete, frate. Hajde çohu fol për mësimin. Po jo, profesor. Çfarë ke? Po jo se nuk jam pregatit djali për sot se dje na ikën dritat. Ah. Edhe prit se mos vishin. Ja, ika zbrita poshtë. Ej, Uh, me marr qiripës. more. Jo, s'mora se s'kishte, kishte Ah, kishte vetëm nga këto ditëlindje se nuk mora, do me thënë se ishin 2800 lek. Oh. Unë 1000 lek s'kisha marrë, se thash do marrë qiri 200-300 lek sa ban. Po i merre ja jepje më vonë Po lekët. jo, e kam si bezdi lali. Ah. Ku kurra si herë s'kam marrë borxh. Shumë mirë e bën. Se si e kam si siklet, ku di gjau. Njeriu për një nder rron. E jo mas ne të thoshin një ja taulanti Mhm. lëviz me makina të shtrenjta s'ka 2800 lek me ble Oh, mos o zot. i palë qiri. Dhe më thëve nejse pra nej se morë. Shumë mirë e ke bërë, edhe unë ashtu do isha. Mas ne kur i kam shtëpi, dritat kishin ardhur ne, po nuk E, I bërë detyrat po pastaj. di gjau, kishte Pse? si kom hiku ajo dëshira për të mësu. Ne, po normale ke kaluar traumë, Kështu që prandaj. i veni dorën në zemër, Vik s'ka gjë taulat. a ne mendo si për veten tate, Mos po e vrit mendjen ulu, ti s'ka ishe në gjë. vendin tim, se nuk e di dhe më thanë, unë premtoj që herës S'ka gjë. tjetër do t'i them anë të kësaj Vej radhe. katër, pse si vej katër aty ti? Ti shikon sa për vete ti, Po, jo, se jo, do të jo. vi radha e ty, pastaj të shikojmë sa e përgatitur. Pesi ngeli taulanti s'kishte pësuar. Hajde qetësi aty, qetësi ti gazi, që të fola e Më njerëz fal, pa. profesor. Hajde, kush do ngrihet tani?